Këtu jam ullur në shkallët e një nga katedraleve apo kishave të famshme. Polonia njihet për kishat e bukura që kanë me vite me radhë kanë ruajtur atë historinë, ndërthurjen, arkitekturën e mirë mbajnë shumë mirë sepse polakët janë shumë fetar. Janë katolik. Bidet kemi pirgave zë. Katolik? Më falni. Ndonjëherë kur nuk kam pirë kafen, ja fus kodë ndonjëherë çfarë flas, por janë shumë katolik, janë shumë fetar. Pothuajse çdo polak në shtëpinë e tyre kanë një shenjtor, kanë kryqin, vënë për kisha, mos gjenerata më e vjetër, dhe është edhe pse vemi nëpër këto kisha brenda, të duket sikur çdo kish ka diçka ndryshe të veçantë. Dhe sot pagesht nuk është ditë e diel, pra nuk është se është mesha që thonë ta akushmi se polakëve vënë në kishë në mëngjes, si një mënyrë dhe për të takuar shoqërinë e tyre, njerëzit, familjarët. Pra është tamam si event dhe është një gjë shumë e mirë sepse ata ndjehen më afër pranë Zotit dhe gjërat e tjera që besojnë dhe mbase falen edhe për mëkatet që kanë bërë gjatë javës. Gjëja që më pëlqen përgjithsisht në shumë nga qytetet e Evropës është që në vende turistike mundohen mos të kenë asfalt, mundohen ta mbajnë sa më shumë të duket sa më shumë siç ka qenë histori. Pra si shikoni kudo, edhe pse kaloj makina këtu, jo shumë, ke gurje, ke situata të gurjet e vjetra dhe janë mirë mbajtur, pra më kujton pak a shumë Gjirokastrin, Beratin, dhe kjo është një gjë e mirë sepse jo çdo turist ka që të shikojë thjesht betone dhe të shikojë pllaka, po duan të shikojnë një qytet që duket pak tamam qytet europian dhe historik. Prandaj shpresoj që bashkitë e Shqipërisë, e Kosovës, e vendeve të ndryshme, të kenë parasysh këto gjëra që zona turistike gjithmonë të mirëmbajnë me gure, e krijojnë një atmosferë, një karakterizim komplet tjetër të qytetit, që e bën akoma më të pasur dhe turistik. Këtu jemi në një nga katedralet më të vjetra të Wrocław. Është ndërtuar në 1272, ka një arkitekturë goteske, është përbërë nga gur, pra po të shikosh detajet e përpunimit të kësaj katedrale është magjeze. Nuk do të dosh të rish të një orë dhe shikosh do të sep sa bukur e kanë ndërtuar, kështu disa kohë kanë dashur të ndërtohen, po vizitohen nga shumë turistë dhe do rekomandoja pra është atë mini ishullin që kaluam nga ura, do ju përmenda. Dhe një gjë që më pëlqen nga Wrocław është se situohesh në UNESCO në tyre të mirëmbajtjes të historisë, pra heritage, të mirëmbajtjes të kishave, të muzeve të ndryshme, pra nuk janë 100% të lidhur me Poloninë për atë, sepse kanë aq shumë sa zërse kanë UNESCO në tyre për mirëmbajtjen e këtyre katedraleve. Doni të shikojmë brenda? Për fatin tuaj të keq, janë duke restauruar, në të drejtën edhe para një viti këta të njëjtën që po bënin, sepse të restaurosh një kishë të tillë, do shumë kohë, do shumë kujdes, do shumë punë, sepse është shumë e lartë siç atia. Por megjithatë, mund të shikoni fotot në internet, jam shumë sigurt të ketë foto dhe video, se si ka qenë dhe është kjo kishë mbas edhe si po restaurohet. Shikoni sa të bukura janë ato xhame dhe madhështora. Çdo, si të thuash zonë, si punë e kësaj njerëzit mund të vinë të luten, për secili prezanton quhet stacioni i kryqit. Ishte secila dhomë ka një shenjtor tjetër që ka bërë mbase gjëra të tjera, për shembull të shenjtori i shëndetit apo një shenjtor që ka bënë me mendjen, ka bënë me familjen, dhe sipas besimeve të çdo personi, pra edhe pse besojnë në njëjtën gjë, çfarë ata kanë problem, u varet me kë shenjtor ata duan t'i luten dhe t'i flasin. Për shembull, kur unë bleva makinën e parë në Amerikë, Vjera ime polake, donte që unë të vija një lloj shenjtori që mbron njerëzit nga aksidentet, nga gjërat e këqija, dhe ishte një shenjtor specifik që të drejtën nuk e vura. E vura në bazë ditë e para, po thash
nuk ishte kuptim për mua, sepse unë nuk jam katolike, unë dhe si muslimane nuk jam fetare, pra nuk vete në xhami, nuk e festojmë Bajramin, sepse nona ime, gjysha ime Rahmet pas, ka qenë goxha fetare, por thjesht diçka është një që jam shumë fetare, nuk më pëlqen ta bëj sa për ta bërë. Pra kur unë kam nevojë, ndryshe siç e bëjnë të tjerët që kam më shumë besim te këto fe dhe vërtet që i dedikojnë. Pra jo thjesht them që jam muslimane dhe kaq dhe ham apo çfarë bëjnë për Bajramin, por që ti dedikohen. Shumicën e urave të këmbësorëve nuk i bëjnë si për autostradave që duket të shëmtuar, po mundohen të bëjnë tunele poshtë autostradës. Pra tani po kalojnë poshtë autostradës për të kaluar ose rrugës shpresore makari, nuk është autostrada tamam, për të kaluar në anën tjetër ku po mundohemi të vemi. Pra një mënyrë shumë e mirë dhe biles nuk e di se kjo është e vjetër apo e ka ndërtuar për ta bërë të dukur sikur është e vjetër, por shikoj që disa gjëra këtu janë historike. E shumë që disa tulla janë të reja, pra janë restauruar, por që shikoj që prapë të na tregon pak a shumë historikun, se si ka qenë Wrocław më përpara, kemi dhe aty muret e vjetra, pra normalisht është një ide, sepse nuk është kjo fiks, tregon se si qyteti i vjetër ka pas mure dhe këshillat e vjetra që rrethonte përreth qytetit, për ta mbrojtur nga armiq. Pra është një si ekspozit e vogël për të treguar. Pra kjo është pika më turistike e qytetit, por normalisht jo e vetmja. Po këtu është pak a shumë kur neve kemi ato Airbnb që kemi marrë, ecëm të shëtitorin këtu, vajtëm të ky ishull i vogël, ku pam katedralen, kaluam këtej dhe tani jemi prapë duke kaluar vërdall. Do ham drek edhe do vim prapë të Airbnb-a, sepse burri do punoj me orar amerike, edhe unë kam përpunoj 1 orë, 2 orë, duke kthyer përgjigje klientëve apo duke marrë me skuadrën. Edhe pastaj do dalë përsëri me fëmijët, ndërsa burri punon, do ndargëm bashkë, do mbasem në një park, pa do bëjmë diçka mbas ditës, sepse normalisht burri është akoma në punë korporate, nuk mund të marrë pushime 6 javë një herësh apo 1 muaj një herësh, dhe e ndajmë duke bërë ca ditë punë, ca ditë pushim, që gjatë kohëve që ai punon, ne prapë mund të dalim para ditës, sepse është orar Amerika punon 3 me 11 të darkës, mund të ham darkë bashkë, para ditë bëjmë vizitojmë vende që nuk janë super larg, bëjmë aktivitete të ndryshme, edhe pastaj prapë kemi mbas ditën një farë mënyrë bashkë apo darkën bashkë. Mos gaboj, këtë do të jetë një parkim nëntoksor, pra nuk kanë dashur ta shëmtojnë më saktë të fushën, sepse këtu ka dhe shumë studenta që studojnë për artin, ka shumë universitete të ndryshme, prandaj dhe kudo që shikon të rinj, nuk parashikon shumë të vjetër të moshuar. Sot kemi dalë xhiro pa babit, sepse jemi shumë afër te qendra këtu ku kemi marrë Airbnb, një lagje shumë e mirë e qetë. Kishte parklora shumë brapa lagjes, që është të kollaj për mua, sa e mërziten këto. Hiç e për të lozur pak. Edhe çfarë ditë është sot? What day is it today? Sot është e mërkur. E shkoj me pushim harron çfarë ditë është. Sot është e mërkur. Edhe si ditë e mërkur, shumë pak njerëz ka për jashtë, se normalisht shumica njerëz mbase punojnë. Por prapë shikon goxha lëvizje, ndoshta është ora 10, se është orari drekës. Por shumë restorante në Poloni apo bare nuk para hapen deri në orën 12. Mund të kesh kafenet që mund të hapen, po e vëre që shumica janë mbrapa me janë të mbyllura. Dhe hapen në orën 12, që ta keni parasysh. Kjo është në një farë mënyrë qendra e Wrocław.
Dhe këtu në Krishtlindje bëhet shumë bukur se bëhet vetëm shtëpi zadruri, me dekorime krishtlindjesh, me lojra për fëmijë, që njerëzit mund të vinë, mund të provojnë ushqime të ndryshme polake, mund të blenë dhurata, me punime dora. Nuk e di, ka tamam magjinë e gjitha stinat që ti vjen, dhe të duket ndonjëherë sikur je në një shtëpi kukullash me këto ngjyrat roz, jeshile, krysha tërvane këtu shumë i lezetshëm, dhe këtu asnjëherë përveç anash në mes të sheshit trotuar nuk ka asnjëherë makina, që bën domethënë shumë të rehatshëm që dhe unë mos jem tërkohës duke mbajtur goca për dorë. Ka pëllumba që ne kemi marrë sa ushqim se këto vdesin të ushqejmë pëllumba. Po shumë lezetshëm, në çfarë do stine të vish në Wrocław, bukuria domethënë është ndryshe. Tamam kjo vjen si thua janë këto godinat në mes dhe vjen komplet si ato si thua kabinat me Krishtlindje vijnë të rrethuara rreth qendrës në një farë mënyre. Kështu që kudo që të vesh të kesh shumë gjëra për të bërë, si me fëmijët, si nëse jeni çift i ri apo si shoqëri. Provon ato verat e nxehta, provon birat e nxehta, ushqime të ndryshme, shumë bukur. Po sot që nga ditë shumë e nxehtë, ata kemi marrë të veshur me kapele, me syze, me të shkurtra, por sa kemi dalë nga shtëpia dhe jemi dërsitur, që ka shumë vap sot. Gjëja që më pëlqen nga qendra është se nuk ka vetëm ushqime polake, ka restorante që njihen vetëm për pierogi, pra bëjnë lloj të ndryshme pierogi, brenda nga pierogi sa frymë me plasëm, po nga të ndryshmet, pastaj ke çdo lloj restoranti, nëse grek, italian, aziatik, kapkullore, çokolata, ëmbëlsirë, bira, çdo lloj çet, shumë restorante, kështu që çfarë do, nëse jeni afër këtu, e doni për një javë në Wrocław, keni shumë gjëra për të bërë, sepse ka dhe shumë gjëra si kopshti zoologjik më i madh është këtu në Wrocław. Është një akvarium i adior larg që anjori ditë çka e diell, shumë akvarium i madh. Ka shumë aktivitete të ndryshme që mund të bësh në zonat përreth. Nëse juve keni qenë drejt në Wrocław dhe një gjë që më pëlqen se duhet nga Praga, nuk është qytet aq i madh, kështu që ndjeni më mirë me turista, pasi nuk ndjeni si të mbi populluar, pra prapë shijoni turizmin. Pa të dukur vetja sigurisht si me turmën, pra në Praga shumë duk vetja dhe nuk është se shijova aq shumë, sepse kisha shumë turista. Mund në qendrën e qytet, pa bërë fare rezervime online, keni lloj nga këto mini buse që janë të hapura, turbuse sa po të lutesh në gjithë, po unë me goca vetëm sot edhe nuk ndjem rehat vetëm në këto udhëtime, pra vetëm unë dhe 2 goca. E kam amiku vetëm me Boris, se tek e fundit në qytet të huaj jemi, duhet të sigurohesh nga njerëzit që duan të vjedhin, ku di unë. Si qytet është shumë i sigurt, nuk kemi parë asnjë moment që të ndjemi jo të sigurt. Çmimet janë shumë të arsyeshme, pra nuk janë çmime stratosfer. Ndonjë ka pas gjëra që më janë dukur vallai edhe më lirë se Shqipëria, flas për Shqipërinë, vendeve turistike të Shqipërisë. Po janë thënë nuk është se mund të vish edhe të mbarojnë lekët brenda ditës, pra ka shumë opsione që për ata që nuk e kanë buxhetin e lartë që mund të vish edhe nuk të harxhosh shumë, sepse tek e fundit nëse ti merr një Airbnb, mund të bësh mëngjesin drekën në shtëpi, ha vetëm darkën për jashtë. Po kudo që vetë janë ndërtesa shumë bukura në gjithë njëra tjetrës dhe janë shumë karakteristike me ngjyra, po ja, këtë çfarë them ja, e kam më për gjetur të xhuxhat. Me çdo xhuxh do nga një foto, më harxova memorien. Arsyeja pse gjithë shqiptarët duhet ta vizitojnë një qytet të paktën një herë, jo vetëm që është shumë ndryshe nga Shqipëria, dhe është domethënë vërtet qytet shumë i bukur. Pra, vetëm që është era e tretë që po vi këtu dhe sa herë vi nuk lodhem, sepse tamam gjën gjëra të ndryshme, eksperienca është ndryshme, sepse në dimër është ndryshe, në verë është ndryshe, dhe ka shumë gjëra për të bërë. Por, për ishte nuk e dini se ka udhëtim të drejt për drejt nga Tirana direkt në Wrocław, dhe nga aeroporti nuk është shumë larg pra qendra e qytetit.
Kështu që mund gjeni edhe bileta shumë të lira. Dëgjova që ka bileta ndonjëherë edhe me $40 apo $50 që për një familje të madhe bie shumë lirë, se ne që do të në Amerika normalisht na vetë shumë shtrëngësh me $1 më mirë mos flasim fare. Kështu që shikoni, mund të gjeni një biletë të lirë, sikur të vini për një fundjavë 3 ditë, sepse nuk e keni larg, nuk do keni nevojë të udhtoni shumë gjatë, më duket udhtimi është ja 1 orë, diçka e tillë, maksimum 1 orë e gjysmë. Pra, për 1 orë e gjysmë juve mbrini këtu, kaloni 3 ditë, fundjavën e ikni prapë shtëpi, shkoni punë hanaj. Kjo katedralja në mes të qytetit njihet si nga katedrale më të bukura të qytetit, por normalisht Polonia është mbushur plot me katedrale. Dhe ka këto orë shumë të bukur që si e shile, nuk e di sa dallohet në video, se jam që thua kundra diellit sot, edhe desi errësirë, por shumë lezetshëm dhe këtu mbrëm në darkë ishte plot me njerëz, restorantet ishin plot, edhe gjitha restorantet nga jashtë duken asgjë, po futesh brenda kanë dekore shumë të veçanta, shumë të lezetshme, si një restorant që ishin mbrëm që në pierogi, ishte një dekor shumë i veçantë, si me, nuk e di çfarë stili ti vati dekorit, po gjatë sigurisht të domethënë një ferm barne që thonë në Amerikë, dhe e ndërthurur me modernen. Ja këto çopat e mia s'lëra, dua vetëm gjëra kështu. Ti argjojnë lekët, po unë jam çiksi e rreth, ato që s'duhen dhe nuk jam marrë.